Vëmëroja po kundërshton kalimin e mundshëm me flamur evropian të ligjeve në lidhje me koridore 8 dhe 10 dë. Në nënkryetari i partis opozitare Macedonase Vlado Misajlovki deklaroj se në vend që këto ligje t'i dërgoj në procedur të regull në për organet e kuvendit, ka tendenca për ta kontrabanduar me ligje evropian. Po të është? Dëgjuam se duam t'a përdorin flamurin evropian dhe të mos diskutojnë. Këto nuk janë ligje reformuese dhe nuk duhet të jenë në flamurin evropian. Nëse këto ligje hi në fuqi, atër do të shojmë grabitjen më të madhe në historinë e Republikës së Macedonisë. është mirë që bashkime Evropian me njëherë deklarojë se ligje të tila nuk kanë nevojë për flamur Evropian. Në anën tjetër, LSDM e akuzon vëmëroat dhe pëmënen se prej dy avësh bën fushat kundër ndërtimit të seksioneve të koridorëve 8 dhe 10 dhe, dhe kundër kompanive Betel dhe Enka. Blokada e vëmoros dhe levicës do t'i kushton të qëtëtarëve 150 milion euro dhe dy vitet e tjera të humbura. Nuk do të leojnë për sëritje në kaosit se në autostradën kërqov ohër të cilën e bërë i vëmoro. Nësë dëmë do të shfizoj të gjitha mekanizmat që këtë ndryshime ligjore të miratojnë në procedur të duhur. Lësë dëmë zotohet për të mposhtur si pasyre blokadate vëmëroz dhe levicës.